dashuria me Shqipërinë. Je taku me shumë lider botëror, po thoj se të gjithë, por që kam boni për Shqipëri është taku edhe me Kitara Grabarovic, apo? Presidentën e Kroacisë. Po gjithse si presidentja e Kroacisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, para praktisht ka qenë kohën kër kam qenë Ministri i Mbrojtjes, si zëvende sekretare e NATO-s për komunikim me publikun, dhe në cilësin e komunikimit, dhe me thënë, institucional Ministri i Mbrojtjes NATO, ajo ka qëndru për disa ditë, dhe me thënë, në Republikën e Maqedonisë, në përkujdesje time si Ministri i Mbrojtjes, dhe gjithse si se ka qëndru në Republikën e Maqedonisë së Veriut si kryetare e shtetit kroat, dhe këto janë takimet që i kemi pas në suazat asaj që ka është komunikimi ndër institucional. Si kryetare e shtetit, mi taku kohën kur unë jam dhe kryetar parlamenti, kështu që në gjitha nivellet është komunikimi ndër institucional, përfshi edhe komunikimi në institucionet tjera që kemi në veçanti kur veç përmendet Kroacia, por edhe me gjithë vendet e rajonit dhe më gjërë. Qëka është puna soj, se këta të unë ku për takuhën me ta parojnë edhe bisedimit edhe dialogën për arrojnë? Ushtë ashtë është qështje qasjes në atë që ka nuk kuptonë komunikimi, natyra në natyre ka falët me bukurin e vetë, që si gjdo tjenje njërzore që është njërzore e bukur dhe ka përcaktimin e bukuris, zdo men që nuk i mungon krijetares Kroacis a element, për mbi gjithë është aje që e bën burresht, ka e bën bushtetëse, edhe duke qenë femër, që menagjon me institucionin që kanë besu qytetarët, dhe mendoj që është në nivel të detyrës. Këta po arrojnë, faktikisht me... Po që ta është, ndoshta ka edhe prej atyre që... Kur përshimin ato, pe arrojnë dialogën, Kosovë Sërbi. Po besoj që Kosovë Kroaci nuk kanë që ka bëjnë dialog për qështje... Ja, kuptimin pe arrojnë, ati pelonë. Jo, nuk besoj që arrojnë dialogën Kosovë Sërbi, nuk besoj që arrojnë, edhe është mirë që janë nivel të... Mirë, ndërgjegjes për atë punë që janë koshjent, për nevojën për të qenë në konstelacion të raporteve që janë, dhe zdo men që gjithë ne duhet në angazhuat të raporte me u balansu, me u te i kalu, por me u te i kalu në interes të asaj që ka është shtetit, që ka janë qytetarët e spari Republikës Kosovës, më sëndej zdo men që pjesë të interesit të kanë dhe qytetarët e Serbisë, por mbi gjitha mbi bazën e reciprocitetit dhe barazis për